Kur i thërret kështu. Pete, ok. Lujta. Si gjatë kështu hec pak, a? Më nxirri pak në dalje, si- S'po pres. Nuk ecun as si kushtrimi as Ermal. O Ermal. Alo, Zoti Panduri jeni drejt për drejt në Adresa. Qa keni dashur tani me... Ej, po mundohem edhe me t'imitu pak Ermal, Arben Ahmet jam, si jeni? Si e kolegu Ahmeti, si Jemi drejt për drejt, për në me jemi drejt për drejt. Po, e di, e di. Lujta, Besoj qa që ke këtë kjo po- Lujta, qa ke Lujta? Lujta! Lujta bro! Ej, si e pe këtë, se nuk lëshove ti në komentim. Nuk e di a e lëshu të debati, atë debat plusi, po. Vërtet, si e pa atë njoftimin e Fatonit? Më pëlqej, jashtëzakonisht më pëlqej shumë. Më ndaj pres ditën në cilën do dëshiroja të di se ku përfshihem unë në krejt këtë mes. Përmena emrin, bë? Jo, është i përmendur dhe Elmar Jo, ti ja u ke dhënë fjalën. Po, nuk e Jo, qeni, jo, nuk e ka dhënë fjalën, qeni. Ka bo krim se ja u ka dhënë fjalën. Para mendo. Triple S Makiqi s'ka me ty Nuk kërkush po i kurrë. dëgjoj, që nga e vështirë. A zotri Ahmeti, që nga e vështirë. E, Xhevdet Smakiqi është të dashur me të çu drejt në vujtje të Jo, dënimit, jo, kështu jo. pa. S'ka me tirë ty kush kuptoj kurrë. Smakiqin. S'ka me tirë ty kush hiç. Ermal, faleminderit shumë, e, veç pata pak kështu tendencë imitimi. Flaj do, thuj, flaj Se unë- do. Ti e din, unë nuk jam aktor i mirë sa ti, po. Flaj do. Pak të një moderator shumë më i mirë se unë. Ai, po, edhe këtu e bën aktorin i mirë ti. Faleminderit shumë. Fantastik është Panduri. Ku mbetëm? Ku shkuam? Fatimi e hongër.